Dhe patyllësi është emisioni më i shtrajt në Kosovë. Është shumë i shtrajt më bu si emision. Për shkak të njerëzve dhe cilësisë së njerëzve që i ka. Nuk është e vështirë mi menaxhu bindjet e tyre. Sa është e vështirë mi menaxhu egot, sepse janë njerëz me kredibilitet të jashtëzakonshëm. Janë nisëm komunikimit me disa gazetar për me bu një emision që kish pas me u quajtë emisioni Debat Plus. Serdhen. A kishim ambicit në loja. Edhe u duftë me mbajtë emisionin Debat Plus. S'kish kush me mbajtë. Termini keq prej orës 10 deri në 12, momentin ku njerëz planifikishin me pas kontakt me familjen. Ju na keni pas infoboxin apo? Po flas për emisionin Debat Plus. Infoboxi ka qenë prej orës 12 deri në ora 2. Më pas u zhvendos nga ora 5 deri në ora 7. Kjo ishte në rregull, po kur u zhvendos një emision prej 10 deri në 12, dhe menaxhimi i institucionit lypke me dal në punë në ora 7 mëngjes, e deri në ora 5 me kon prezent, e më pas me u kthy mas një 2-3 ore prap në televizion, i bike që veç me shku më vesh në shpi. Edhe kena pas një skend të mrekullueshme. Për shkak se në fillimet, televizioni duke gjeni ka qenë ondër e se cilit prej neve, asnjëri prej neve nuk ka bërë televizion. Ata personat cilët u angazhu në fillim, kemi qenë unë, Dardani, Fidani, Arbeni, edhe janë nisë me bo projektin, për kushtet në cilat zhvilloj televizionin atë ko, nuk kanë qenë kushtet as për afrëta, as me televizionin më të vogël, sot. Në fakt, grimin e kryshin vetë. Edhe emisioni ishtë gjithonat, ma dje jo gjithonat, ishte 7 ditë njavë, po flasë jo hanë martë mërkura e të pramte. Edhe u bo rutin pjesa e grimit në shpi, sepse banesa i shumë afer me studiet e vjetra. Edhe kryshim grimin në shpi, edhe shkojisha. Më ndej në rrasën ndo njëherë, ndodhëtëm që me inqizu gjatë ditës emisionin, kur delësha, vajzat më bëjshin babë kjaru mu ly. Se u pa të bo pjesë rutinës, lyrja në shpi. Du me të regu edhe një takime një person që se kom përmenda asë njëherë, ka me u habit që e komajt menda takim. Sot është njëni për njerëzve që ka erë në biznes dhe një për biznesmenve matë sukses shumë. Kemi pas fillu me transmitu me Samsung S6-a. S6-i ka qenë alternativa e parë e telefonave të menqur që e mundësoj ke live streaming për mes YouTube-it. Edhe ka qenë shumë interesant për media tjera ku u bon këta televizion me që ka që shumë kamera. Në fakt, na nuk e na posas kamera, transmitojshim me telefona, edhe live, po me të vishim prej kuvendit, ka qenë pjesë, po në fakt, kajtë gjithë shka ndodhë kemë Prishtin, na sinjalin e dërgojshim prej pjesë, veke prap sinjalin Prishtin, një ndërthurje te për interesante, e jo pjesë me biznesin ishë, në qëtë ambicion tonë të jashtë zakonshme ku e kena pas veç një zyrit vogël, unë e shkoj të Ylber Kuraja, edhe i thëmë, ma e mend, Ylber, që jena në ambicje me bo televizionin matë shikum ndë njerë, tha qysh televizionin, në rjetët sociale, kena mi e dalë gjithkun, Facebook, aty, këtu, atër, Instagrami si shbash me Facebookun, thash bre dhe në dritat bëjlerit, kena me provu mi e dalë, qarë shumë kena me imponu shikuesin në ra me Ylberin kem në avion, unë isha duke shku për Zvicër, Ylberi këtu shku për Amerikë, tha e kena pas një takim, ka qenë takimi maj keqë jetës tame, as 500 euro së pranëshin me mjep për marketing. Sa është e vështirë, Ermal, me menaxhu një emision kaqë shikushëm, me një numër shumë të madhë të analisteve fillimisht studio, të cilët ata paraqesin se cili prej tyre analizat edhe opinionet e tyre personale, por natyrisht që në fundit lidhen pa dashje, pra me juve, me politiken editoriale të televizionit Duka Gjini. Debat Plus është emisioni më i shtrajt në Kosovë. Është shumë i shtrajt më bu si emisioni. Për shkak të njerëzve dhe cilësisë njerëzve që i ka. Po, unë jam shumë i lumtur që punoj me njerëz tillë, është shumë e vështirë për shkak se cili prej tyre ka ego të madhe, nuk kanë
nuk është e vështirë mi menaxhu bindjet e tëre. Sa është e vështirë mi menaxhu egot, sepse janë njerëz me kredibilitet të jashtëzakonshëm, njerëz me background të jashtëzakonshëm, e normalisht që nuk është e lehtë me menaxhu njerëz që kanë ego kaq të madhe.